Në çdo parlament. Në një kohë kur sot pritej që seanca plenare e Kuvendit të Shqipërisë të transmetohej live, thuajse në të gjitha televizionet, ashtu si çdo herë tjetër, diçka e tillë nuk ka ndodhur. Shkak është bërë fakti pasi televizioni publik shqiptar nuk u ka dhënë sinjal televizioneve, pasi ka kërkuar pagesë kundrejt këtij shërbimi. Por ky vendim cënonte të drejtën e publikimit për informim, pasi në vendin tonë mundësinë për të prodhuar sinjal transmetimi e ka vetëm Radio Televizioni Shqiptar, ndërsa televizionet e tjera e kanë të pamundur. Mbi këtë rast, kanë reaguar kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, njëkohësisht edhe ish-kryeministri Sali Berisha. Televizioni shqiptar, televizioni publik, nuk mund të ketë asnjë ekskluzivitet mbi hapësirën e jetës parlamentare. Kuvendi duhet të ketë televizionin e vetë, duhet të ketë shërbimin e vetë. Me urgjencë të mblidhet kryesia e parlamentit dhe të abrogoj këtë vendim të pashembullt në historinë e këtij parlamenti. Ky është një akt prej xhelati të fjalës së lirë. Vendimi i RTS-s për blackout të parlamentit solli reagime të ashpra nga kampi opozitar. Ndërkohë, ish-kryelës-së-is, aktualisht kryetari i grupit parlamentar të kësaj force, Petrit Vasili, tha se Kuvendi është kthyer në sekt ku mohohet edhe fjala e lirë. Ndonë se RTS-ri i kthen sinjalin, i cili nuk dihet nëse është një vendim i përkohshëm. Seanca plenare u ndërpre për pak minuta me kërkesë të Partisë Demokratike. Pak përpara se SPAU të kërkonte ndërprerjen e seancës, ka qenë edhe kryetari i Kuvendit Gramos Ruçi, që ngriti shqetësimin e tij se kjo çështje duhet të shihej, ndërsa shtoi se në bazë të rregullore së parlamentit, disa seanca duhet të transmetohen live. E para, seancat janë të hapura.